Shqiptarët janë kombësia më e madhe që ka aplikuar për azil në Britaninë e Madhe në vitin 2022. Numri i azil kërkuesve nga Shqipëria që drejtohen në brigjet britanike është rritur në mënyrë dramatike vitet e fundit dhe kjo ka bërë që qeveria e Mbretërisë së Bashkuar të marrë masa përshtetasit shqiptar për të kontrolluar ardhjen e tyre në vend. Ministrat britanik janë zotuar të përpunojnë dhe riadësojnë shpejt numrin e madh të shqiptarëve që kalojnë kanalin anglez me varka të vogla. Deputetët kanë veçuar më parë shtetasit shqiptar që kalonin kanalin, ku sekretaria e brendshme Suella Braverman komentoi në fund të vitit të kaluar se kishte një rritje të numrit të ardhurve shqiptar, dhe ata ishin përgjithsisht të rinj, burra beqar që ishin ose pjesë e bandave të organizuara kriminale, ose të përfshirë në veprimtari kriminale si droga. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ju kundër përgjigj atyre komenteve duke thënë në nëntor të vitit të kaluar se Mbretëria e Bashkuar po i sulmonte në mënyrë të rrëme shqiptarët, duke i cilësuar si shkaku i krimit dhe problemeve të saj kufitare, si dhe sulmoi atë që ai e quajti retorik të çmendur dhe retorik të lehtë. Se azil kërkues në Mbretërinë e Bashkuar janë shqiptar. Në vitin 2022 ka pasur 14.223 aplikime nga azil kërkuesit shqiptar dhe 9.573 prej tyre kanë ardhur nga njerëz që kanë mbërritur me varka, shumica e aplikantëve nga Shqipëria, 83% ose 11.832, ishin meshkuj në moshë madhore. Është një rritje e ndjeshme krahasuar me vitet e mëparshme, ku rreth 800 shqiptar mbërritën në Britaninë e Madhe me varka të vogla në vitin 2021 dhe 50 një vit më parë. Në dhjetor, kryeministri Rishi Sunak zbuloi planet për të përshpejtuar largimin e emigrantëve shqiptar, sipas masave për të shtrënguar ligjet moderne të skllavërisë. Ai njoftoi një marrëveshje të re me qeverinë shqiptare që synon parandalimin e emigrimit të njerëzve nga Shqipëria në Mbretërinë e Bashkuar, e cila do të përfshi vendosjen e zyrtarëve të forcave kufitare të Mbretërisë së Bashkuar në Tiranë për të përçarë bandat kriminale, pse njerëzit largohen nga Shqipëria. Më shumë se gjysma e emigrantëve që pretenduan se ishin viktima të skllavërisë moderne pasi kaluan kanalin në gjysmën e parë të vitit të kaluar, ishin shqiptar. Nga 1156 persona të regjistruar për pretendime të tilla, midis janarit dhe qershorit 2022, 591 ishin shqiptar, sipas shifrave të ofruara nga departamenti, pas një kërkese për lirinë e informacionit nga grupi i fushatës Migration Watch. Sipas shifrave të publikuara në muajin janar, numri i shqiptarëve që thanë se ishin viktima të skllavërisë moderne në 6 muajt e parë të vitit 2022 është më shumë se dyfishi i shifrës për gjithë vitin 2021. Kryetari i Migration Watch, Alp Mehmet, thanë ato kohë se shqiptarët dhe trafikantët e tyre kanë identifikuar një boshllëk të madh në legjislacionin tonë dhe po e shfrytëzojnë atë deri në fund. Megjithatë, Mark Davis nga Këshilli i Refugjatëve paralajmëroi se ishte e rrezikshme të supozojë se të gjithë shqiptarët po bëjnë pretendime të pavërteta për skllavërinë moderne. Ai tha se çdo rasti duhet të jepet një vlerësim i drejtë, duke shtuar: "Situata me njerëzit nga Shqipëria që kalojnë kanalin është komplekse." Në grafik paraqiten kombësitë që kërkojnë azil në Britaninë e Madhe, ku vendin e parë rrezën shqiptarët, të ndjekur nga Afganistani, Irani, Iraku dhe Siria, ku shumë prej vendeve janë në luftë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.